E dija botën shumë të sinqertë dhe veten time një pjesëz të saj. Po kur zhgënjehesh, s'qenka e lehtë të ulërijë apo të qajë. U fola njerëzve gjithmonë ndër sy, kaq i hidhur vallë u erdhi vërtet zhgënjimi im i madh për ty. Ndaj thashë, ti botë je e padrejtë. Ndaj kërkoj, sot po kërkoj, nga ju të gjithë një fjalë të ngrohtë. Dhe nuk dyshoj, aspak s'dyshoj, nuk ekziston një tjetër botë. Dhe qielli dhe toka, dhe bora lart në mal, dhe dielli do të thosha, dhe deti plot me valë, dhe shiu me gjëmime, dhe era me furtunë janë pjesë e botës time, ashtu siç jam dhe unë. Pra njerëz, shumë ju dua, më doni dhe ju. Të gjitha dashuritë shijoni këtu dhe flakni tej mëritë të bëhemi më të mirë. Në doni që fëmijët të jenë vërtet të lirë.